Tani tu e vrejt që krejtve në muin korrekt është të në adhin të kryt ma pak, tash ju kalzoj pse, a më sporin një druli. Vazhdoj. Është shumë e vërtetë që gjatë muajit korrekt kedhe po na dhem kryt më pak. Tu e krahasu me muajin qershor. Edhe për këto ekziston një arsye. Në muajin qershor kena pas zgjedhje. Kanë të na tranu. Presioni ka qenë i hatashëm më shumë se kur ki burgje. Po pse ka ndodhur kjo? Për shkak se politikanët i kanë klloçar. Çfarë politikanët më po jap punën. Kanë të na sakatu, u rrokshëm me njëri tjetrin, u kapshëm, u gjujshëm, dojshëm u rrej. Çka s'ndodhke edhe na kapke kryt. Mirë po, me të ardhur muaji korrekt dhe dolja e verës, kica në drum. Po jena më të lumtur, nuk po rroku me njëri tjetrin, po hojna naj bostan, po hojna naj shtalp, po shkojna me naj pishin, po shkojna me naj deti. U knaq, pe kësojna ku mordhën me një ide, bazuar në çdo që sapo. Këtë verë, me qenë se politikanët kanë të shkaktu tan këtë kokëdhëmbje. A kishë mujt këtë verë me boni rezolut. Çka më bë? Nëse e ki një kushere apo një familjar apo një tafër politikan, me vendos mos mi thirr në mbledhime familjare. Për shembull, nëse e ki babën politikan, mos me thirr ndosën tonë. Nëse i feju më është politikan, me ndalu fejesën. Nëse axha është politikan, atëherë mos e thërë syne ti djalin. A dini pse? Se edhe mbledhimi po prishet për tyne. Se në rrugë kur ta poshaj ta prish mbledhimi veç veti më kon me veten, kur ta posh ta jep një farë të keqe syve edhe ti bosh në gati. Ja na gjilonën ata. Kështu që, tu e di sa e munimshme ke jeta në qershor, dhe tu e di sa e mirë ke jeta në korrekt. A provojna me fillu me injoru politikant në jetën tonë. O çka dush bre le të bojnë ata, o le të bëhet presidenta juve që si vjet. Po le të bëhet një herë president korrekt, një herë ngosht, një herë shtator, një herë tetor, 2 herë për vitri, le të knoqën ketë, le të merr të klasës vet, le të merr kusheret, ketë ata le ta bojnë qeverinë. Veç nive më na lën rahat. Mendoj që shkoj shkoni mirë më mirë me jetu. Faleminderit shumë, edhe shihemi erën e ardhshme.